Për në udhë të gjatë, te Inglizi vinin, Ismail Qemali, Isa Boletini. Hynin dy shqiptarë brenda në pallat. Njëri luftëtar, tjetri diplomat. Shqipëria e tyre kishte halle mjera. Armët, zotëri, rregull rrinte dera. U ngrys luftëtari, sytë i shkrepën çik. Lëre, diplomati i tha me qerpik. Dhe ua la te dera Isa Boletini. Në në brez të voglës sytë i shkreptinin. Faqen vënte trupi e veshin vënte gjaku je edhe për mua, thosh ajo së largu. Hapat qetë e qetë binin në pallat. Njëri luftëtar, tjetri diplomat. Herë herë qerpikët si gërshërë përplasëshin. Thua dritë të huaj sytë nuk u qasin. Dhe tha lordi i madh, gjuhën duke zgjidhur me humor të huaj me një gaz të hidhur. Ja dhe çarmatosën zotërinë shqiptar, si kallkan i ngrirë ngriu fjalëparë. Panë agantin sipër brezit më si pritej, po nën brez e vogla zu të hasharitej. Mblidhte xixa zjarri mbi një trup të bukur, priste luftëtarin kur t'i thoshte duku. Sytë e diplomatit zjarr të hidhur shkrepën. Isa Boletini brom nga brezi tjetrën. Brom aty përpara, mu te lordi pranë. Madhëri, shqiptarin s'e gjen kurrë pa armë. Zbardhëlleu sermaja, shkrepëtiu fildishti, ndritën malet tona atje larg te kishin. Qelqe e shandane dhanë dritë të ligë. Ismail Qemali qeshte nën qerpik. Dhe Naganti ulur rrinte siç i thuhej, dora nga i zoti e tyta nga t'i duhej. Nxinte tytë e vogël. Brenda nxinin hallet. Shqipëri e vogël mbi tryezë të madhe.